Përshëndetje, po japim lajmet flash. Kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës Kadri Veseli takoi ambasadorin e Italisë në Kosovë Andreas Ferrares. Bashkëbiseduesit diskutuan për raportet e drejtanishme shkëlqyera ndërmjet dy vendeve, duke rikonfirmuar se këto marrëdhënie mund të zgjerohen dhe thellohen në interes të përbashkët. Letonia pret që Kosova dhe Serbia të vazhdojnë të punojnë në normalizimin e mëtejm të marrëdhënieve në të gjitha nivelet, ashtu siç janë pajtuar me marrëveshjen e Brukselit në prillin e vitit 2013. Kështu tha kryesuesi i Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian dhe ministri i Punëve të Jashtme të Letonisë, Edgars Rinkevičs. Ai tha se dialogu në nivelin e lartë duhet të vazhdojnë së shpejti në mënyrë që të përshpejtohet zbatimi i marrëveshjeve të arritura. Letonia më 1 janar mori kryesimin e Bashkimit Evropian. Sindikata e pavarur e sektorit privat Kosovës paralajmëron bojkot punës në të gjitha ato kompani private ku kjo sindikat është e organizuar. Kështu u bë ditur pas një takimi me krerët e shoqatave sindikale në ndërmarrje të sektorit privat. Në takim u vendos që të gjitha shoqatat sindikale të marrin obligimet e tyre dhe në rast të mos zbatimit marrëveshjes kolektive, më pesë shkurt të këtij viti të fillohet me bojkotin e punës. Sindikata ka marrë përgjegjësinë që të bartë vetë të gjitha pasojat në rast të sankcionimit të punëmarrësve nga ana e punëdhënësve. Sipas kësaj sindikate, edhe në vitin 2015 kompanitë po paguajnë punëtorët në kundërshtim me pagën minimale. Policia e Kosovës njofton se të gjitha rrugët në Kosovë janë të kalueshme, por disa prej tyre vështirë të qarkullueshme. Sipas policisë, rrugët që po kalohen me vështirësi janë rruga Pej-Kull-Rozhaj, rruga rajonale Prishtin-Mutivod, rruga Mitrovic-Veri dhe Gjilan-Novobërt. Policia e Kosovës kërkon nga të gjithë pjesëmarrësit në trafik që të respektojnë dhe shenjat dhe të përshtaten kushteve atmosferike gjatë ngasjes në mënyrë që të shmangen aksidenteve. Ndërkohë, sipas policisë, për shkak të fluksit të madh të automjeteve, tani kolonat dhe pritjet në pikalimet kufitare Merdare dhe Mutivod janë më të gjata. Në pikalimin kufitar në Merdar pritjet janë 2 deri në 3 orë, ndërsa në pikalimin kufitar të Dheu i Bardh pritjet janë nga 1 deri në 2 orë. Në pikalimet tjera kufitare pritjet nuk janë të gjata. Edhe në zonat kryesore të Shqipërisë vazhdon të ketë vështirësi në qarkullimin për shkak të motit të keq dhe temperaturave të ulta. Sipas autoriteteve, edhe pse po bëhet pastrimi rrugëve në disa vende si në Kukës, Dibër dhe në Shkodër, rekomandohet që qarkullimi bëhet me zinxhir. Një makinë bomb ka goditur një automjet policor të Bashkimit Evropian në Kabul, duke lënë të vdekur një kalimtar afgan. Misioni policor i Bashkimit Evropian në Afganistan thotë se shpërthimin gjau në kohën kur shoferi një makine të mbushur me eksploziv kishte vënë në shënjestër një automjet të misionit në afërsi të selis në Kabul. Askush nga personat në automjet nuk është lënduar, përveç një të vrarë afgan, janë plagosur edhe 5 civil. Talibanët e morën përgjegjësinë për sulmin e sotëm. Përfaqësuesit e Ukrainës, Rusisë, Francës dhe Gjermanisë janë takuar në Berlin për diskutuar me qëllim që t'i jepet fund konfliktit ndërmjet forcave qeveritare dhe separatistëve prorusë në lindjet e Ukrainës. Bisedimet e ministrave të jashtëm të këtyre vendeve po mbahen sot përpara një takimi të planifikuar të liderëve të katër vendeve më 15 janar. Ndërsa në vendin ton është ky informacioni për motin, ka vazhduar të mbaj mot i vranët me reshit her pas hershme të borës. Temperatura më lartë e ditës shënoi 2 gradë Celsius. Që t'lajmë e flesht orës 16, vazhdojnë me tuti shoqëroni me programin tonë. Miru pafshim.